Dëshmorja Abdullah Tahiri u lind me 2 shtator 1956 në fshatin piktores të Malisheves në një familje me traditë patriotike nga babai Ramadani dhe nëna Merrushi. Qyshti fëmijë është edukuar e brumosur me ide përparimtare, e cila kur nuk u pajtua me sundimin shekullor serb. Gjyshi Hajdar Tahiri ishte njëri nga luftëtarët më të devotshëm në lëvizjen për mbrojtjen kombëtare të Kosovës në udhëheqjen e Mollah Idrizit. Edhe babai i Abdullahut ishte një nga pjesëmarrësit më aktiv në luftën e njohur të Raintës me 10 e 11 nëntor të vitit 1944 kundër brigadave çetnike, të cilat nën yllin partizan vranin, djegnin e shkatronin familje e fshatra të shumta shqiptare. Mësimet e para i ktheu në fshatin Malishev, ndërsa shkollën e mesme filloi në Gjilan dhe e përfundoi në Bujanov. Abdullah Tahiri ishte martuar me Sofën nga Joniku dhe sot ka 4 fëmijë me emra simbolik: Albanën, Ilirin, Republikën dhe Leutrimin. Unë e njoh Abdullah Tahirin që nga viti 1969, sepse në vitin shkollor 69-70 e kam pasur nxënës. Ka qenë nga nxënësit më të mirë në klasë dhe ka qenë shumë i gjallë, shumë aktiv në gjitha pikpamjet. Veç mas ka qenë karakteristik e tij qëndrimi korrekt ndaj gjitha çështjeve. Edhe atëherë si i ri ka qenë në gjendje të kundërshtoj, pavarësisht se ke qenë si mëdhenësi i tij. Ai që nga rinia u pa se do të përcaktohet për rrugën vërtet të vështirë, të cilën do ta zgjedh, sepse në ditët e rinisë, dikun kur ishte në vitin e 2 gjimnaz, ai para prindve dhe familjes tonë u betua se do të qoj deri në fund amanetin e gjyshit tanë. Babës Hajdar kërkoj edhe nga prindët që ta lirojmë nga punët tjera, sepse ai vërtet kishte një vizion që atëherë se duhet të merret me çështjen kombëtare për ta quaj amanetin e gjyshit dhe për të punua në çështjen adetare. Lexonte dhe shpredonte literaturë shokëve student, të cilët i kaliti në format të ndryshme të jenë në vijë kombëtare. Atëherë, televizionin shqiptar që dëgjoj në për konvikte studentve ka qenë vepër e ti, Abdullah Tahirit, e Ibrahim Tahirit edhe shumë shokëve të tjerë të Abdullah si Reza Dema, Bajram Kosum e tjerë. Ai është një njeri që ka kontribu shumë në mobilizimin e njerëzve në aspektin e krijimit të raporteve antagoniste me regjimin, që në një farë forme ju ka dhonë kurajo se ne do të fitojmë, ne do të luftojmë këtë regjim dhe së fundi ne do të fitojmë edhe si Kosovë edhe si popull shqiptar. Të Abdullah po është një energji të jashtëzakonshme, një energji të papërmbajtshme, i cili nuk donte të dinte për forcën dhe fuqinë që e kishin përpara për Serbi. Dhe gjithmonë e niste muhabetin me atë se ju nuk e dini se sa e ligë është Serbia, por ne na duket ashtu, sepse ata sapo ta ndinë krismën, domthonë të gjithë ikun dhe i lënë domthonë edhe armët edhe gjitha këto. Domthonë kishte një bindje shumë të fuqishme në vetë se shqiptarët mund ta fitojnë edhe këtë betejë me Serbinë e madhe që pretendojnë. Abdullah Tahiri ishte njëri i veprimeve konkrete, i vendosur dhe çdo herë i gatshëm për aksione kundër uniformave të rryra serbe. Mirë po, kjo ishte periudha kur radhët e Omelukës sa kishin filluar të forcoheshin për betejë shumë të mëdha e më vendimtare. Demonstratave historike të vitit 1981 u ka praprir organizimi politik dhe qëllimtar i quajtur fillimisht grupi revolucionar dhe më vonë organizata marksiste-leniniste e Kosovës. Roli historik i kësaj organizate konsiston në përgatitjen 10 vjeçare të këtyre demonstratave, të zhvillimit televizijës kombëtare në një stad të lartë të asaj kohe dhe të mbajtjes së kontinuitetit dhe të pishtarit të ndezur të lëvizjes së rezistencës kombëtare. Pjestar i këti organizimi ishte edhe Abdullah Tahiri, atëhere një student, i ri, djal, i frymzuar, bir, i një familje me tradit
luftarake dhe patriotike. Abdullahu, edhe në këtë fazë të lëvizjes sillte gjallëri të veçantë dhe ishte nga ata që nuk përmbahej, nuk priste, por dëshironte sa më shpejt të kalonte në faza më radikale të veprimtarisë, në protesta, demonstrata, madje edhe në luftën armatosur. Adhetari Abdullah Tahiri ka luajtur rol të rëndësishëm në mobilizimin dhe organizimin e demonstratave të vitit 1981 në Kosovë. Ai bashkë me Bajram Kosumin, Rizat Demajn, Ibrahim Nikshin e tjerë, pas shpërthimit të protestës në mensën e studentëve, kërkojnë të nisin marshimin drejt qendrës së qytetit. Abdullahu ishte njëri nga shumë studentët që kanë ndihmuar artikulimin e kërkesave duke përfshir këtu edhe parullën Kosova Republikë. Dita kur ka ndodhur demonstrata e 8 nishit, do thotë shumica prej neve studentëve jemi ushqyer në mes, kemi shkuar normal, po s'ka qenë ditë normale, dhe rrethana normale s'kanë qenë. Kanë qenë ca më të një ndytje më e madhe, prezenca e studentëve ka qenë më e madhe, dhe në mbrëmje në darkë do thotë me një orkestrim të mrekullueshëm, saqë veç njerëz të mëdhej dinë të orkestrojnë. Ato gjëra dhe me të marr tabakun. Abdullah Tahiri faktikisht i merr dy tabak në dorë dhe përplasën. Dhe aty është fillimi i demonstratave të 8 nishit, përplasja e pjatave në mezën e studentave. Dhe nga aty fillohet pastaj duke u shata që i kanë pasur obligimet dhe detyrat, po edhe të gjithë të tjerët i bashkangjitën në se proteste. Masa e dalë nga menza, duke ju bashkangjitur të gjithë studentët, qendrën studentëve dhe një pjesë e studentëve tjerë, kemi fillu të marshojmë në përqytet me protesta se duam kushte. Duam kushte, më vonë kanë dalë edhe kërkesa dhe parola tjera si Trepqa punon, Beogradi ndërton, dhe shumë parola tjera duke e pas si piksinim kryesor parullën Kosova Republikë. Demonstrata e 11 marsit 1981 të udhëhequra nga Abdullah Tahiri, Ali Lajçi, Ibrahim Nikçi, Bajram Kosumi, Rizat Demaj, si të thuash ishin shkëndije e pare një rrugë të gjatë e të mundimshme për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Pas demonstrata e 11 marsit, në një mënyrë deri në datën 25 mars ka pas një heshtje në qendrën e studentëve duke i komentuar demonstratat e 11 marsit dhe duke prit rezultate sa do pak reagimet e pushtetarëve lidhur me këto demonstrata. Por pushteti atëhershëm sërb gjatë kësaj periudhe ka filluar të identifikoj organizatorët kryesor të demonstratave të 11 marsit. Dy policë sigurimit shtetëror sërb të veshur civil e këshin kapë dhe e dërgonin në autoblindin e tyre për të arrestuar Ali Lajçin. Këtë moment Abdullah i kapi të dy policë i largoj me të shtyra të forta duke ju kërcnuar se ma ju nuk keni shkallip në qendrën e studentëve dhe në këtë mënyrë e lirum Ali Lajçin nga arrestimi. Përgjimi dhe përpjekje e UDBS për të futur njerëzit e vetë në rast të demonstruesve kishin bërë që Abdullah Tahiri, Bajram Kosumi, Rizat Demaj dhe Hamdi Hajdini e të tjerë të futeshin në një dhomë dhe të planifikojnë rrjedhën e demonstratave të 26 marsit 1981 për dëshmuar pjekurinë e lëvizjes studentore dhe për më tepër për të hedhur poshtë të gjitha tezat e shpifura nga UDBS se gjoja këto demonstrata po i organizoka Moska apo vetë Beograd.